Lajmi trisht, aksidenti tragjik i merr jetën 34-vjeçarit shqiptar. Dy të rinj janë viktimat e një aksidenti tragjik që ka ndodhur pas dite në shkuar përgjatë autostradës A4 midis San Dona di Piave dhe Cesalto në Itali. Ata janë shqiptari 34-vjeçar Eder Shjalshi dhe kolegu italian Erik Galluzo, 28-vjeç. Të dy ishin banues në Talmasons në provincën e Udine dhe po udhëtoni në bordin e një kamioçine që për shkak të shkaqeve ende nën hetim goditi një kamion. Përplasja ishte mjaft e dhunshme, duke mos u dhënë asnjë shpresë dy të rinjve për të mbijetuar. Ata u nxorën nga pjesët metalike të mjetit nga zjarfiksit. Ekipi mjekësor që mbriti në vend ngjarje nëpërmjet një helikopteri shpalli ata të vdekur në vend.